Tirana Olympic Park është projekti më i ri sportiv që do të bëj bashkë të gjitha strukturat e sportit në vend. Ai u prezantua sot nga kreu i qeverisë së Tirana përballë sportistëve e kampion në ambientet e kryeministrisë. Teksa u ndal në strukturën e tij, e cila synon mjedise të përshtatshme për stërvitjen e sportistëve tan, kryeministri Edi Rama garantoi se sporti do të shndërrohet në një nga instrumentet e rëndësishëm të rilindjes së vendit dhe ripërtëritjes së shoqërisë. Kemi vendosur ta bëjmë sportin një nga instrumentat e rëndësishëm të rilindjes vendit dhe të ripërtëritjes së shoqërisë sonë. Ta kampion sot janë dëshmitarët më të mëdhenj që i duen Shqipërisë për të treguar se kush është i pasur në aspirata, arrin çdo maj që i vë vetes qëllim për të arritur. E pranishme Ministria e Sportit Lindita Nikolla, teksa e cilësoi si një premtim të mbajtur të qeverisë, premtoi se realiteti i sportit në vendin tonë do të jetë konform standardeve europiane. Ajo që ju zotohem është që padyshim ne do të ecim ap pas api konform gjithë programit ton për rilindjen e sportit, konform gjithë standardeve europiane ku ne duam të integrohemi për ta bërë pjesë të rëndësishme po sportin shqiptar të realizimit nevojave të kërkesave dhe të mbështetjes vazhdueshme tuaj. Ndërsa theksoi sërish mbështetjen e qeverisë ndaj sportistëve, kryeministri Rama zgjodhi t'i jap nga një dhuratë veçantë tre kampionëve të pranishëm në takim. Në këto çaste, kampioni i peshngritjes në Europë Erkan Qerimaj, nën kampioni Daniel Godelli dhe kampioni janë vrap Luisa Gega, ndan emocionet jo vetëm nga garat e tyre në arenat e europiane, por edhe për këtë mbështetje të qeverisë shqiptare. Mas garat ku u shpalla kampion e Europës, ishte ora rreth 12 natës dhe duke parë mia urime që kishin ardhur në gjithë shqiptarët në gjithë botën, ishte edhe urimi kryeministrit Erkan Qerimaj në çatin e Europës për ulje me respekt. Ishte një emocion që e kaloi edhe emocionin e gares. Kam çuar shumë herë flamurin në për Europë, tani është një, do të thonë, një gjë më e madhe se kjo, sepse presim mbështetjen e sportit për gjithë sportistët. Ju falenderoj gjithë dhe faleminderit ju. Shpresoj shumë që gjërat tani e tutje të ndryshojnë. Projekti Tirana Olympic Park do të realizohet vitin e ardhshëm dhe struktura e tij përmban kompleksin e sportit, i cili do të jetë i pajisur me një palestër të re, ku përfshihen dushe, sauna, dhomazhveshje personale. Gjithashtu do të realizohet edhe akomodimi i federatave, të cilat do të jenë të ndara. Po ashtu përfshihet edhe atletika, për të cilën parashikohet ndërtimi i një fushe olimpike të standardeve bashkohore 13.000 metra katror. Në këtë projekt përfshihet edhe akomodimi i skuadrave të lojrave me dorë. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama premtoi se në të ardhmen do të trajtohet edhe pishina.